Mos u lodh duke u ruajtur nga sëmundjet, se jeta të ka rezervuar mënyra më të pabesueshme për të të marrë. Ruhesh gjithë jetën nga diabeti, ndjek dietë me kashtë dhe gjethe, dhe një ditë, teksa del nga marketi me qeset e mbushura me biobrokoli, rrëshket në shkallë dhe thyen qafën. Ruhesh nga kanceri, pi çajra bimorë, heq mishin, heq qumështin, heq glutenin dhe një pasdite e qetë teksa ecën në trotuar, një makinë që ikën me 120 kilometer ne ore të përplas pa asnjë paralajmërim. Ruhesh nga obeziteti, ushtron jogën derisa të bëhesh akrobat, dhe një ditë të bie një llamarinë nga ndërtimi lart dhe shkon drejt e në lajmin ngjarje e rëndë në qytet. Ruhesh nga tensioni i lartë, i mbush sirtarët me ilaçe dhe aparate matëse, dhe një ditë të bie një pemë mbi makinë nga stuhia, teksa po ktheheshe nga kontrolli rutinë. Ruhesh nga infarkti, mat hapin, frymëmarrjen, rrahjet e zemrës, dhe ndërkohë që mat veten me aplikacion në dorë, të bie një biçikletë elektrike që kalon në trotuar si vetëtimë. Ruhesh nga hepatiti, vaksinohesh me 100 doza, lan duart si kirurg para operacionit, dezinfekton çantën dhe telefonin dhe në fund kafshohesh nga një qen rrugësh që të kishte zgjedhur ty si fat të keq. Ruhesh nga Covidi, vishet me maska, doreza, syze, skafandër dhe një ditë, në përpjekje për të marrë frymë nëpër gjithë ato barriera, humb ndjenjat dhe goditesh me kokë në asfalt. Ruhesh nga depresioni, lexon libra motivimi, ngjis male, takon guru, bën terapi dhe një ditë të merr me vete një kamion që frenoi vonë në kthesën që ti mendove se ishte e sigurt. Ruhesh nga anemia, pi suplemente hekuri, ha spinaq me dhimbje në fyt dhe përfundon duke u mbytur me një kokërr qershi që nuk të shkoi poshtë siç duhej. Ruhesh nga sëmundjet autoimune, mban regjim strikt, bën analiza çdo muaj dhe ndërkohë të bie një mur mbi kokë në ndonjë tërmet që ndodhi pikërisht në atë sekondë kur ishe në vendin e gabuar. Ruhesh nga infeksionet, sterilizon edhe ajrin që merr frymë, dhe një ditë thjesht rrëzohesh nga një shkallë që dikush kishte harruar ta lajmëronte e lagur. Ruhesh nga gjithçka që e sheh, që e dëgjon, që e lexon. Por nuk ruhesh dot nga një çmenduri e rastit, një aksident, një rrotë e dalë nga një kamion, një gur që bie nga malet, një shkëndijë që ndiz zjarr në një lokal, një valë e vogël në det që të mbulon pa paralajmërim. Jeta është një shëtitje nëpër fije të padukshme, ti planifikon, numëron kaloritë, programon pushimet, parashikon pensionin, ndërsa Zoti qesh me planet e tua. Një frymë, një sekondë, një hap dhe gjithçka mund të mbyllet. Prandaj mos e shpenzo jetën duke jetuar si të sëmurë nga frika e një sëmundjeje që ndoshta as nuk do të të kapë kurrë. Jeto. Gëzo. Ha një ëmbëlsirë pa bërë rrëfime. Futu në det edhe pa e matur temperaturën me termometër. Shëtit pa llogaritur sa hapa ke bërë. Bëj dashuri pa i matur rrahjet e zemrës me pulsator. Qesh derisa të dhembin brinjët. Qaj kur ndihesh bosh. Ndaj shpirtin. Dhe mos harro nuk është fundi që të frikëson. Është ideja që s'ke jetuar siç duhet kur pate mundësinë.